Si Belinda Balluku, aq më shumë do dilten pa se shefi i vërtet i kësaj mega afere, tunelit Llogaras, është Edi Rama. Njeriu i cili i ka hapur rrugë kësaj afere me firmën e tij përpara se të firmosi Belinda Balluku. Është Edi Rama i cili ndryshoi projektin me firmën e tij pikërisht që të fillonte vjedhjen për kompaninë e miqve ti. E si mund të dali këtu një bukurosh si ky që sapo foli, e të na flasi për administratën? Pse ndodhte kjo? Kjo ndodhte për të vjedhur më shumë para, që Belinda të merrte pjesën e vet, që Berberi të marri pjesën e vet, dhe që patjetër Edi Rama të marri sa më shumë. Shtesat e 50 milion euro nuk mund vinë kur nga një ministre pa urdhrin e Edi Ramës. Ti je i fundit që mund të dalësh e të flasësh për administratën. Ti je i fundit që mund të dalësh këtu e të flasësh për infrastrukturën. Ti je i fundit që mund të dalësh këtu e të flasësh për korrupsionin. Më dëgjoj bukurosh, më dëgjoj se do të rifreskoj pak memorien ty e gjithë kolegëve tuaj. Është Edi Rama njeriu i cili ka firmosur. Është Edi Rama njeriu i cili është arkitekti i kësaj afere korruptive dhe patjetër ka përdorur Belindën e vet për të kryer procedurat. Ti, përveç se vjen nga një fis i bukur, ti vjen nga një familje hajdutësh. Ta tregoj unë, po prit. Për të siguruar që çdo gjë të shkonte vaj, që vjedhja të shkonte vaj, që vjedhja e popullit më të varfër të Europës të shkonte vaj, tenderin e supervizimit ja japin kompanisë e cila në hije drejtohej nga drejtori i ARSH-s Berberi dhe miku i tij. Hajdutësh të rrugëve madje, ndaj vjen këtu çirresh e bërtet, sepse kujton se të gjithë si ty ashtu bëjmë edhe ne. Dhe këtë e pat dhe në përgjime, se si Belinda Balluku merrte në telefon dhe thoshte ktheu komisionit dhe anulloje procedurën. Fol me turqit, fol me këtë e me atë, ta shpallim nesër. Me qënë se parlament kanë ardhur shumë deputet të rinj, më shtyti kurioziteti që të googulloja, të hulumtoja, që ta di me kë kolegë kemi të bëjmë. E një prej tyre ja kum del. Se këtu në këtë vend, në narko shtet, bëhen narko tendra, nuk funksionojnë procedurat, nuk funksionojnë komisionet, nuk funksionojnë ligjet, funksionon asgjë. Funksionon telefoni edhe urdhri i Edi Ramës. Në 2007, sapo u sistemuat në këto karrige të mazhorancës, të uritur për pushtet e për lek, yt atë i pari, bashkë me tezën tënde, se vjen dhe na flet këtu për familjarët, të flasim dhe ne se na takon që të përgjigjemi. Bashkë me tezën tuaj Blegina Agolli, hapin një shoqëri që kishte një fat të ndritur, të mirëte të gjithë fondet e qeverisë. Pra qofse qytetarë sot doni dini pse sot keni më pak para se dje, është se kanë këta më shumë para se dje. Qofse doni dini pse sot nuk ja dalin dot 55% qytetarëve shqiptarë të mbyllin fundin e muajit, është sepse këta vjedhin me nga 50 milion euro në çdo tender, me 90% në çdo tender. Edhe pse? Sepse ishte sekretare e përgjithshme në Ministrinë e Kulturës, Sportit dhe Rinisë. Të gjitha fondet i qeverisë i kaloni këtu. Po. Këto nuk janë akuzat opozitës. Këto nuk janë shpikjet opozitës. Pyesni kontrollin e lartë të shtetit. Mori rrugët nga jugu në veri, nga këtu Tirana në qendër, e filloi me mbikalimin e Tiranës, e për të filluar me aksin Leva në Vlorë, e pastaj me më të bukurin aks Fratar Tepelenj që nuk e bëri kurrë, dhe në fund fare me Tecin e Vlorës. Ku po shkojnë? Pyetini kontrollin e lartë të shtetit. Nga ikin këto para? Kjo s'mund të zgjaste shumë. S'mund të zgjaste shumë kohë se në 2014 duheshit
Gjithë popullsia e vlerësoj se kush ishit ju, edhe duhet që ti lironit ato karrige. Dhe bashkë me karrige tuaja iku edhe shoqëria, shoqata që kishte krijuar tezja e Klevisit me austriakët. Mos bëjt njëtin gabim që bëri gjyshi i vet, i cili kur Enver Hoxha shkonte në Moskë dhe la kritikonte Rushovin nga frika se mos shoku Enver nuk po ktheheshe, mos i ndodhte ndonjë gjë. Beqir Balluku, dhe e keni në arkivat e shtetit këtë, Beqir Balluku shkon, Beqir Balluku, ti George Clooney rri. Beqir Balluku shkon në ambasadën sovjetike dhe i thot, në qoftë se nuk kthehet Enver Hoxha, unë do ju arrestoj dhe do ju pushkatoj, besnik deri në fund. Dhe kur erdhi Enver Hoxha, i ken arkiv shtetit, dhe kur erdhi Enver Hoxha, e mori Beqirin e arrestoi. Mos bë të njëjtin gabim. Emri ishte shumë i bukur, më falë se harrova ta thoja. Alpin Bau. Mos bëj të njëjtin gabim si gjyshi jot. Dhe gjithashtu, mos harro një gjë, dhe kërkoj në arkiv të shtetit fjalimet më të egra kundër Beqir Ballukut i ka bërë Spiro Koleka, daja i shefit tënd. Dhe ylli që ra Beqir Balluku solli dhe ylli në ngritje, një yll të jashtëzakonshëm që kishin urdhër partia ta nxirrnin në kramin e xhmie në çdo fotografi, dhe ky ishte Kristaq Rama. Mos bë të njëjtin gabim, se do të përfundosh po njësoj. Se keni fjalën për të bërë histori dhe biografinë e tjerëve, dakor? Nuk është fjala për biografi, nuk lejohet të përdoren emrat edhe personalitetet tjerë urdhro, jo, nuk lejohet. Je duke shkelur rregulloren. Je duke dalë jashtë kodit të etikës. Nuk lejohet. Ndryshe sepse është drejta ime të mos lejoj askënd të shkel rregulloren. Kështu që nëse doni të vazhdoni 30 sekondat e mbetura pa përmendur emra dhe pa ofenduar dhe pa fyer. Të përfundoj 30 sekonda në mikrofon. Tani, e kuptoj që e keni problem shumë të vërtetën, por është e pashmangshme. Ju zotrin që të gjithë keni një problem madhor me moralin. Ju zotrin keni problem madhor me moralin partin tuaj, po mbi të gjitha me qytetarët se çfarë bëni me njëri tjetrin, siç thot kryetari i partisë tuaj, hëngshit kokat e njëri tjetrit. Por me qytetarët, popullit më të varfër të Europës, 50 milion euro për aferat korruptive të Edi Ramës nuk mund të ndodhi kur. Dhe ju, të gjithë, në qoftë se nuk i referoheni fakteve dhe historisë, të gjithë do të bashkoheni të këto pranga. Njësoj si shumë kolegë tuaj. Prandaj po ju them, zgjoni sa së zhvon, se si Qiku Erjoni e Beqja e tjetri do t'ju çojë gjithëve për shpëtu kokën e vetë. Po luftoni që të mbushit xhepat ky, se këto janë aferat e këtij njeriu. Se ndryshe kishit shkuar ju, kishte shkuar ti ta ulan takim. Pse shkoi Edi Rama? Se është Edi Rama. Faleminderit zoti Balliu. Pasi kemi dëgjuar mendimin e kryetarit të kuvendit dhe mendimin e deputetit në emër të deputetëve folës, ju lutem. Kalojmë në votimin e kërkesës. Pra, kush është pro kërkesës për interpelancë urgjente me zonjën Balluku, kush është pro, numëroni votat pro. I numëruat apo jo?